Mirë, kemi dëgjuar pra fjalën e të gjithë përfaqësuesve të Shteteve të Ballkanit Perëndimor, po kështu të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që kanë diskutuar për rëndësinë e bashkëpunimit mes vendeve të rajonit, çka do të mundsonte edhe rritjen ekonomike, por edhe përfitimin nga plani i zgjerimit të Ballkanit Perëndimor, i cili është i bazuar në katër shtylla. Ka pasur edhe momente ku ka pasur batuta për gjatësinë e fjalëve, për procesin e integrimit, kanë ironizuar këtë proces kryeministrat e Shqipërisë, Malit të Zi dhe të Serbisë, madje kryeministri i presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić shkoi edhe më tej duke thënë se më përpara do të bëhet antare e Bashkimit Evropian Ukraina, e cila është në luftë të sa vendet e Ballkanit Perëndimor, por duket se ajo çfarë kanë nervozuar disi Aleksandar Vučić ka qenë edhe qëndrimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili ndër të tjera në fjalën e tij ka theksuar se situata aktuale dhe planet e ardhshme, ai foli për luftën në Ukrainë, e cila ka sjell shkatrime në Ukrainë, ndërkohë që i ka bërë thirrje që të dorëzohet terroristi Milan Radojčić dhe grupi i tij kriminal që vran rreshterin policor Afrim Bunjaku. Kjo duket se nuk i ka pëlqyer as pak presidentit të Serbisë, i cili ka theksuar se ata që s'kanë çfarë të flasin për ekonominë, sjellin çështje politike në këtë tryezë.